Jemi sërish me Reze Dielli. Jam tani me Arber Hitaj, gazetar që e keni parasysh për dinamikën që i jep zhvillimeve politike dhe aktuale në ekranin e Report Televizion, një gazetar me përvojë të gjerë që është zgjedhur për herë të parë në krye të Unionit të Gazetarëve Europian. Shqipëri dhe është një titull, një post shumë i rëndësishëm, në fakt dhe është i pari shqiptar që e merr këtë titull. Mirëseerdhe dhe sukses, e urime. Faleminderit, faleminderit Niki Kënaqësi. Por folur për përgjegjësitë e reja tashmë përveç ekranit që sigurisht që është në pasionin tënd të vjetër. Është një gjë plus përveç angazhimeve të tjera, patjetër që kryesorja është emisioni, kryesorja është Studio Live, Report Televizion dhe pastaj është dhe angazhimi i ri. Edhe për mua ishte një surprizë, të jemi sinqert, nuk është se ishte diçka e kërkuar ose ishte diçka që unë e dija se si do shkonte. Dhe si u bëre ti pjesë dhe ishin 21 vende të cilët votuan unanimisht për ty, që ti të drejtosh këtë union. Ne jemi, është një shoqat gazetarësh europian. Këtu në Shqipëri. Që duhet ta sqaroj që ne jemi dega Shqipërisë, por është pothuajse në 20 vende. Ne jemi dega 21. Në 20 vende të Bashkimit Evropian dhe jo vetëm, kemi edhe një deg në Armeni, po synojmë edhe një deg tjetër pastaj edhe ndoshta në Ukrainë, por për shkak të situatës atje ka dinamikat për shkak të luftës. Gjithçka ka nisur në vitin 2018. Ambasadori ish ambasadori i Austrisë, miku imi Johan Sattler, më njofton që shiko do vi një grup me gazetar austriak, ishin diku të edhe rreth 20 gazetar austriak, isha në televizion tjetër në atë kohë dhe më thotë dua dikë që ti shoqëroj ata të jetë me ta të flasi edhe për anën politike, mediatike që ka Shqipëria. Edhe thash pse jo, edhe aty u njoha me Otmar Laudinski, një gazetar shumë i njohur austriak, i cili ishte kreu i shoqatës për Austrinë dhe i shoqatës europiane. Aty lindi ideja parë, ta hapim për Shqipërinë, ta mendojmë pse jo. Nga aty u hodhen hapat më pas, bashkë me një grup kolegësh që i përshëndes shqiptar, e hapëm degën e Shqipërisë. Hapëm degën e Shqipërisë në vitin 2019, pasaj era Covidi ishte një lloj impasi për të gjithë. Dhe pas Covidit një lloj ringritje graduale, pak nga pak, me antarë të rinj, me kolegë të tjerë. Dhe vitin e kaluar hodhëm iden, para dy vitesh konkretisht, hodhëm iden, sepse çdo dy vjet shoqata mbledhet në një vend. Edhe organizon kongresin e përgjithshëm që quhet ose asamblea e përgjithshme. Dhe vitin e kaluar unë mendova që të ishim ne organizatorët dhe bashkë me kolegët ram dakord dhe i morëm rreth 75 gazetar nga gjithë Europa dhe organizuam një kongres shumë të mirë, shumë të bukur në Vlorë, në Berat dhe në Fier, pra në tre qytete. Kanë qenë 4 ditë shumë intensive në nëntorin e vitit kaluar dhe ishim në çdo ditë në një nga këto qytete të bukura të Shqipërisë. Realisht ata ngelen shumë të kënaqur, kishin një mendim ndryshe për Shqipërinë, ngelen një zakonisht të kënaqur, të befasuar me traditën, kulturën dhe me zhvillimin. Duhet ta themi që kjo është shkojnë paralele gjërat, pra është një vlerësim individual, nuk diskutohet, por është dhe një vlerësim për Shqipërinë, për vendin. Padyshim, për vendin. Dhe gjithçka lidhet, mendoj unë, me atë vizitë që ata kanë bërë vitin e kaluar në Shqipëri, ku e prekën nga afër, folën me gjithë dhe me njerëz që vinë nga politika, nga biznesi, pra folën me gjithë aktorët kryesorë të grupeve të interesit në Shqipëri. Dhe pas që Shqipëria ka ecur, Shqipëria ka ndryshuar nga ato vite ku ka patur një mendim negativ, ka patur përshtypje jo pozitive. Dhe këtë radh u mblodhën në Rom, edhe ishte një anunçim surpriz nga kolegët italianë, të cilët i përshëndes, ishin ata që u bën promotorët edhe një mbështetje fuqishme edhe nga kolegët grek, pastaj kolegët spanjoll, u bashkuan gjithë dhe në fund pati një mendim unanim për të qenë drejtuesi i ri për disa vite i shoqatës gazetarëve europian. Dhe më pas e njëjti cikël vazhdon për zgjedhjen e kreut të ri, apo jo? Sa kjo do ndodhi për 2 vite. Për 2 vite, çdo 2 vjet. Në 2 vite çfarë angazhimesh do të kesh në këtë union, edhe çfarë prioritetesh, çfarë sfidash do të përballesh? Shiko, çfarë do të ndryshosh? Duhet t'i themi disa gjëra si funksionon media europiane, se jo të gjitha njohin mirë media europiane në përgjithësi gazetarë dhe shoqatat e gazetarëve. Ka një qasje konservatore, janë shumë konservatore dhe janë shumë tradicional. Pra janë pak të vështirë në hapje, sidomos me jashtë rrethit. Pra atje shumë vështirë që një njeri cili nuk merret me media, nuk merret me gazetarinë, të jetë pjesë. Po. Ndërkohë në vendet të tjera mund të futet pjesë e shoqatave të gazetarëve dhe një student që është për gazetari dhe një student i komunikimit. Pra ka një qasje më tradicionale. Ajo që unë rash dakord, pra, pasi komunikova dhe me kolegët, është që ka nevoj për një qasje pak më
më proaktive, pak më vizibël, pra më të dukshëm, më të prekshëm dhe më të të qenë më të afrushëm me ata gazetarë të rinj që të cilët duan të jenë pjesë. Dhe kjo është një nga objektivat kryesor. Për shembull, un kam patur një mini debat sepse shoqata qendrore nuk ka një rrjet social, nuk ka adresë në rrjetet sociale qendrore. Kan degët, po jo qendrorja. Dhe sipas kolegëve, edhe në kohën që jetojmë patjetër duhet domosdoshmëri. Është shumë mirë. Edhe me kolegët po diskutonim, pa qasja është ndryshe nga jona. Unë propozova që të hapim platformën X ose ish Twitter etj. Dhe u ngrit dikush nga salla, tha shikoj, nuk jam dakord që të hapim në Twitter. Edhe thashun, po pse nuk je dakord? Në kohën e sotme me të gjithë. Ishte koleg nga Anglia. Nga Anglia. Nga Wales, më konkretisht, edhe tha një shqetësim që është në Angli në fakt, në qarqet mediatike që Elon Musk është kundër lirisë së medias, ka kryer kritik me gazetarët. Ai mori shembullin e The Guardian në Britani që e ka bllokuar, e ka fshir adresën e saj në Twitter. Dhe tha, unë mendojta që kjo nuk na shërben sepse ata janë kundër demokracisë, duhet t'i japim një model që jemi kritik me njerëzit që cënojnë parimet e lirisë së shprehjes, demokracisë. Pra, këndvështrimi, botëkuptimi është totalisht ndryshe nga çështja që kemi ne. Janë shumë të ndjeshëm për çështjet e demokracisë, janë shumë të ndjeshëm për çështjet e lirisë së medias. Ka një solidarizim të jashtëzakonshëm. Lia media do të jetë një sfidë, besoj, në çdo fushë dhe jo vetëm në çdo vend. Në çdo vend, nga komunikimet që kam, frika më e madhe është ndryshe nga Shqipëria, ata kanë një frikë të jashtëzakonshme me rikthimin e Donald Trump. Pra, sfidat janë të ndryshme. Pra, shqetësimi i tyre është rikthimi i Donald Trump, gjuhës së tij linçuese ndaj gazetarëve, Elon Musk me rrjetet sociale. Demokratizimin, domethënë, të pra, qasja e tyre, prandaj them që duhet pas ke një sfidë të më të vështirë krahasuar me, por ka një gjë, unë e thash edhe në diskutimin që bëm atje. Kjo është një punë që bëhet në grup, nuk është se unë jam ai personi që do t'i përfaqësoj shoqatë në takime ndërkombëtare, takime të nivelit të lartë, por nuk është që jam unë dhe marr vendimet edhe bëj gjithçka. Gjithçka është kolegjale, diskutohet me antarët e bordit, me nënkryetarët. Cilat janë, le të themi, ato probleme tematike, prioritetet kryesore me të cilat do të përballesh tani në këtë union? Paka shumë pjesa kryesore që ka media ndërkombëtare, tani po flas, po dalim çik nga Shqipëria, media ndërkombëtare ka të bëjë me atë që është gjuha e urrëties. Pra ata e kanë kaluar fazën që jemi ne, që është e parregulluar, media shqiptare është e parregulluar, ka shumë drejtues të cilët kanë media që një pjesë e japin në të zezë, një pjesë e deklarojnë. Pra, këto probleme minimaliste media ndërkombëtare i kanë kaluar. Ata janë në fazën që duan ta ruajnë lirinë e medias dhe duan ta forcojnë. Dhe patjetër duan ta rinovojnë, sepse duhet të jemi edhe të sinqertë, Bashkimi Evropian në pjesën më të madhe, sidomos pjesa drejtuese në çdo aspekt, është një klasë pak e vjetër, e vjetër në moshë. Pra, edhe po të shikosh, Bashkimi Evropian ka shumë pak hapje ndaj të rinjve. Pra, është institucion shumë tradicional, shumë konservator. Dhe kjo reflektohet pothuajse në gjitha institucionet. Dhe ndoshta dhe zgjedhja ime ishte pikërisht për këtë mesazh, për t'i dhënë një hov të ri, për t'i dhënë edhe një element tjetër. Ajo që unë i kërkova dhe kolegëve, sepse aty ka dhe një euroskepticizëm në rritje. Sepse problemet që ka Bashkimi Evropian, pafuqia për shumë çështje të rëndësishme, i bën që reflektohet padyshim edhe në aspektin, i bën që të shtohet edhe kjo pjesa e skepticizmit ndaj Bashkimit Evropian, ndërkohë që ne jemi ndryshe. Pra ne jemi shumë optimistë, ne duam shumë integrimin. Dhe unë këtë ju thash që do ishte mirë që të ndryshoj edhe qasja juaj, sikur ta shikoni dhe ju Bashkimin Evropian me sy të një shqiptari. Me sy që shikoj unë, që ne shikojmë Bashkimin Evropian si arritjen më të madhe që mund të ketë vendi. Ne që se kemi arritur, por që ata e kanë kaluar këtë fazë. Ata e kanë kaluar, i kanë kaluar shumë faza dhe realisht është vështirë që të futesh në kostumin e tyre. Prandaj është dhe një sfidë më e madhe për ty. Kam përshtypjen, duke qenë se jemi në ca faza mbrapa krahasuar me përparimin që ata kanë në vështetet e tyre, qoftë në media, në zhvillimet politike, dhe duhet të jesh në një, le të themi, ekuilibër edhe me qasjen e tyre, apo jo? Patjetër. Dhe por mbi të gjitha unë mendoj që kjo është një gjë mirë edhe për vendin, sepse edhe në takimin e nivelit të lartë që ne do kemi, duke filluar ndoshta nga viti që vjen, është një mesazh shumë i qartë që shkon edhe për Bashkimin Evropian dhe për drejtuesit që edhe Shqipëria mund të jetë në nivele të larta drejtuese. Pra, po fillojmë me shoqata gazetarësh, por mund të jetë edhe më shumë, pse jo? Dhe
pavarësisht situatave problematike që ne kemi brenda vendit, të jemi sinqert, ka një imazh shumë shumë pozitiv për Shqipërinë që unë has me kolegët, sidomos në 3 vitet e fundit, ka një përmirësim të jashtëzakonshëm. Besoj ka ndikuar shumë turizmi, pra ata kanë ardhur, turizmi që është kanë parë, e kanë prekur që Shqipëria është një vend i sigurt, i kanë prekur pothuajse gjithë elementët dhe kjo reflektohet. Janë rënuar ca ide të vjetra, faktikisht edhe përmes promovimit. Kanë rënë, kanë rënë, edhe kjo është një gjë shumë shumë e mirë për vendin dhe turizmi mbi gjitha, sepse ne vërtet dhe e meritojmë që të kemi këtë imazh pozitiv ndryshe nga ai që kemi pasur vite më parë. E meritojmë sepse jemi një popull shumë shumë i hapur, shumë i kulturuar, shumë pozitiv. Këto e reflektojnë turistët. Kjo nuk diskutohet. Arsim Dashës, edhe jemi mbi gjitha në rajon, jemi bëjmë një diferencë jashtëzakonshme, se jemi një vend i vetëm pro-amerikan, pro-bashkimit evropian gati në 90% të njerëzve që janë anketuar edhe janë pyetur. Dhe kjo është në vijat të përgjithshme. Por unë do duhet që ta përdor këtë gjë, nuk e fshe, që të bëjë një marketing akoma dhe më të mirë për vendin, dhe pse jo të ndihmojmë sa do pak edhe gazetarë shqiptarë. Këtu do ndalemi pak tani, për sfidat dhe problematikat që janë shumë aktuale në fushën e gazetarisë shqiptare. Për gazetarët investigativ, për lajmet e reme, për gjithçka tjetër që funksionon dhe që nuk funksionon këtu në vendin tonë. Çfarë do doje të ndryshoje ti? Shiko, unë do doja që fillimisht ta fillonim me statusin. Gazetarët nuk e kanë një status të caktuar. Pra, nëse duhet të jetë një kategori, gazetarët duhet të futen te kategoritë të profesioneve të veçanta. Pra, nuk mundet që të jetë më e parregulluar me ligj, sidomos pjesa e pensionit e tjerë, sepse po kalojnë gjeneratat, u bë 3 dekada në demokraci, po vjen gjenerata që ndoshta e parë do dalin pension. Pra, duhet mendojmë edhe për këto elemente të cilat nuk janë. Duhet të mbrojmë akoma më shumë të drejtat e gazetarëve, liria e informimit është një problem. Unë has shumë edhe në bisedat që kam me kolegët, institucionet shqiptare nuk japin llogari pothuajse fare. Janë fshehur të gjitha pas atij ligjit të informimit. Ma jep me shkrim, të japin informacion pas 10 ditësh, ka raste të japin fare. Pastaj ti duhet të çosh ankimim te komisioneri i për mbrojtjen e të dhënave e të tjerë dhe ai vendos një gjob ndaj institucionit, por e merr në shqyrtim, pra një gazetar nuk mund të pengohet në punën e tij. Ka afate për të bërë një shkrim, për të bërë një material të caktuar dhe institucionet janë problemi më i madh që shumë shikoj. Institucionet e ekzekutivit, institucionet e qeverisë qendrore, lokale, të cilat llogaridhënien e kanë lënë pothuajse në harres. Në raport me to, në raport me pagesat? Në raport me pagesat pastaj një shqetësim i madh ka të bëjë me një pjesë të madhe të pronarëve. Po. Duhet jemi të sinqertë ta themi, një pjesë të parave i deklarojnë, një pjesë nuk i deklarojnë, pastaj është një gjë absurde e tmerrshme, do ta quaj vonesat e pagesave, vonesa që shkojnë 1 muaj, 2 muaj, ka raste edhe 3 muaj. Pra është shumë shqetësuese, mua më vijnë shumë ankesa nga kolegët të ndryshëm në mediat e tjera që kërkojnë ndihmë. Por në këtë aspekt unë dhe shoqata nuk mund t'i japim dot ndihmë, jo kam sqaruar dhe mirë që them edhe një herë, gjithçka është kontraktuale. Pra në kontratë që ka një koleg me një pronar të caktuar, është... Po kur ai nuk e zgjidhet me pronarin, patjetër do të kërkojë ndihmë diku tjetër. Duhet të shkojnë në gjykatë. Institucion. Pra janë vetëm gjykatat që mund të marrin të japin zgjidhje çështje ligjore. Pastaj për aspekte që lidhen me cënimin e lirisë së medias, presione, intimidime, ne kemi bërë vetëm gjatë këtij viti rreth 15 deklarata. Që ka patur intimidime ndaj gazetarëve, ka patur sulme, ka patur ofendime, të gjitha. Nga institucion të ndryshme. Nga një pjesë e madhe kanë qenë, pjesa më e madhe janë drejtues të pushtetit qendror. Por edhe opozita nuk ngelet pas. Unë kam kaluar dhe në kurriz sulme personale nga opozita. Dhe fatkeqësisht politika në Shqipëri është miqësore me median kur ka interes, ndërsa kur s'ka interes e konsiderojnë armike. Është armiqësore dhe ofenduese dhe armike, po. Absolutisht. E komunë kam kaluar në kurriz, për herë të parë ka ndodhur që të dalë një parti politike dhe të mbajnë konferencë për shtyp me emër mbi emër për një drejtues të një shoqate. Unë absolutisht nuk është se trembem fare dhe nuk më intimidon pothuajse fare, nuk më hyn asnjë gjë në sy. Por dhe u rendit në të paktat raste që opozita barazohet me qeverinë. Në presionin që i bën medias. Pra ishte ndër të paktat raste. Sfidat ende të pazgjidhura, apo që por gjithsesi ka shumë, ajo që është një shqetësim që unë e vëre, ka një lloj mosbesimi ndaj shoqatave të gazetarëve.
është një mosbesim deri diku fiktive, sikur i quajnë të tilla. Deri diku kujtojnë sikur aty merren vetëm fonde, harxhojnë fonde, ndërkohë që këto janë organizata jo qeveritare. Unë mund të flas për veten time, është një organizatë që ka marrë zero fonde. Pra qëllimi i krijimit të një shoqate të tillë nuk është për të marrë fonde, nuk është për të fituar. Madje po më thoi që është deri diku vetë financim edhe për lëvizjet që ti do të bësh. Vetë financim dhe secili paguan vetë pjesën e tij të udhimeve, të gjërave, elemente të tjera. Pra funksionon me kotizacione, kush ka mundësi të paguajë. E kuptova. Pra nuk është qëllimi të fitojnë, qëllimi është në çdo vend të botës të diskutojnë çështje që janë për të diskutuar me gjitha kur je i bashkuar e ngrem më shumë zërin. Është ndryshe kur flet një individ, sa do rëndësishëm të jetë, dhe është ndryshe kur flet një shoqatë që janë 40, 50, 100 ose 200 veta. E kuptova. Unë të uroj shumë suksese, në kërkojnë linjën, sigurisht janë tjetër, shedicioni lajmë dhe tjetë di shumë mirë orë 11, falenderoj dhe gjithë mira në punën tënde. Falenderoj, kënesi. Ne shkëputemi këtu së bashku, fundjavë të bukur, kalojmë në publicitet dhe linja më pas vazhdojmë për kolegët e informacionit.